Jam për ty gjitha dordokitje, po. Madonna, po duar të tas. Dordokitje, duar trokitje, duar trokitje erës është kështu. Ka me pak, siç duar trokitje erës është kështu. Bravo, falëzëshëm. Sa mirë. Hey. Apo vjen në koncerte me mua? Unë në koncerte me ty? Po qa të bëj po erda? Poza, kështu. A, të bëj poza. Pa tjetër mua? E bende virale këto koncerte dhe tua, në përgjithësi. Po. Okej, mirë. Atër, jemi në Frikë dhe Delirë në Paskajore. Është një loj që ne kemi përgatit për ty era. Është një loj me soca me tequila. Po. Dhe loja do tequila se është reklamo. Po, sepse në qëfë se themin e tequila, do plasi tequila në arshitjet, është e sigur. Po. Kemi super influencer. Okej. Dhe, loja është e tillë. Në për to fletët që janë poshtë tequilës, është pyetje. Keni se cilin nga ju keni nga një pyetje, në çdo fletë keni nga një pyetje. Faleminderit. Dhe, ju e tërhiqni letrën, okay. Lexoni pyetjen, nuk e thoni me z pyetjen, thoni me z vetëm përgjigjen. Vetëm përgjigjen. Vetëm përgjigjen e pyetjes. E kupton? Okay. Për shembull, mund të jetë shkruar tu, kush personi që uron më shumë, unë them Romeo. Unë them vetëm Romeo dhe pyetjen nuk e them. Okay. Edhe ti më thua, kush ishte pyetja? Në qoftë se unë nuk dua të përgjigjem ose nuk dua ta lexoj pyetjen, unë do pi tekilën. Në qoftë se nuk dua ta pi tekilën, do lexoj pyetjen. Jam i qartë me kushtin? Është shumë e ndërlikuar. Nuk e di sa vite shkollë duhet të bësh që të gjesh shulëra këtë mund. Është e thjeshtë. Në qoftë se ti lexon pyetjen, nuk e pi tekilën. Në qoftë se ti nuk e lexon pyetjen, pi tekilën. Kaq. Okej. Okej. Je shumë i qartë, Lajm. Fillo tjera. Ok, do filloj era, do filloj ti pari. Jo, do filloj Romeo. Jo, do filloj Romeo. Po pra, le të filloj Romeo, sepse ladies first. Po, ladies first. Jepi. Ok. Zë do të lexoni. Përgjigjen do të japësh, se pyetja në zemër. Ok, një femër. Okay. Një femër? Në nëse do një emër? Në shota, okay. Po tjetë emër për një femër. Ok, zuar. Okay. Një femër? Një femër, një shot, që ka që nga dhe, Romeo? Ka që shumë pak. Shumë pak në e atë. Jo, ashtë ishte. Se të zekëshu të pyetja. Okay. Okay, mirë. Në rada jote. Kurios jam të di. Qëfar pyetje ishte? Jo, s'ke për të gjithë kur. Okay. No tequila for me. Okay, një përgjigjen njërën pasaj. Gjime. Kush? Gjim, fitnessi. Fitnessi, oke, kush është pyetja? Kush është fiksime e ty momentet? Fitnessi? Po, jam fiksu me fitnessen. Oke, në tequila për jo. Being healthy and skinny and that's the new wave of doing it. Kerun dashurin me fitnessin, në vëta. Oke, jam zgjuar në orën një. Oke, jam zgjuar në orën një. Kjo është përgjigja? Po pyetja kush është? Qëfar gënjeshtre këtë sot? Jam zgjuar në orën një? Po. Kur jam zgjuar? Jam zgjuar në 19. Okej. Po i ke thënë dikur do me thënë që jam zgjuar në orën një? Me rëndësi pështove prej tequilës. Pështove prej tequilës. Po, po, sigurisht, sigurisht që pështove. Okej, vazhdojmë. Me zënjushëm. Je përgjigje. Përgjigje, ose pyetjen e ke ti ndorë ta lezosh. Okej. Para një vite. Para një vite? Ama si u kallëzoj, qka? Okej, para një vite. I'm sorry, I'm... Më falni. Jo... O, që kjo... Kjo me prish shumë ftyrën, mos më gjironi, please. Në. Jep, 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 jep! Në, stop, stop, lere, lere. Ti mund t'a bësh. Jo, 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 lërë, se nuk e... Po së shloj kjo, okej, letëzo vetë fillimin e pyetjes. Para një viti? Për para, që ndodhi para një viti, era? Ke një vit pa aksu farës? Kusë e di mëndjet qëfar me ndonja, po jetë poshtë. Se këto asë... Ska që, e lërë, para një viti, ta, ju me ndoni qëfar doni. Para një viti, era... Ashtu. Okej. Donaldi?
Unë? Po. Ok, po pyetja kush është? Cili nga antarët e familjes të acarom shumë dhe pse? Po. Acaroj unë shumë të po. Po, Donaldi? Unë da e sinqet. Edhe kam dhe figurën e Marius aty para që thotë, falimderi zla ju. Ma acaron në shumë. Ma acaron. Ma acaron shumë sepse Donaldi shkën i riu që ankojt gjithmonë. Edhe kush do gjithë shkon okej, prap ka një ankes nga Donaldi që që i pak na që bërjetën të vdesën për ty, vazhdo kështu se motivon dhe ma. Oh, you guys are so sweet. You are so cute. Era është strada jote. Ma trego pak. Sa, pra kjo pytje mu? Përgjigja kush është, pëse pytjen e diskutojmë, e themi ove. Okej, përgjigja është Donald Trump. Pytja është... Donald Trump? Ma mirë pëpini tequilë, se shumë boring. Vetëm do pish tequilë, kaj, do të thojës pytjen kush është? Po, atë e thëmbë dhe të pini shot. Okej, mirë, pije. Të thejmë do regullat. Kush është personi ma toksik? Që një, thash Donald Trump, thash. Donald Trump? Ja. Sek, oke. Donja thonë, oke, Donald Trump që nga toksik. Po pëse, e një Donald Trump? Ama sa toksik është ai Donald Trump, jë? Për zotin, jë? Durohet. E shumë... Ba më që apërit e darke fumit. Po së durohet. Oh my god. Oke, rrëdha jo dhe Romeo, Donald Trump. Ti bëthuaj që dhe Donald Trump... Easy dhe boring përgjigje, kështë që e qovarit. Oke, shumë shumë i, nice. Ti po më thuaj që dhe Donald Trump do e ndjekin emisionin? Besojmë. Dhe? E thyrën. Nice. Kusë përgjizhja? Po të anë me emra, o plako? Po të anë me emra? Po vra? Jo, po staf... Mose, qky? Hajde, tuja. Se di qëfar pjetje është? Po të s'ka të bimë e mua si pjetje njërë? Po qa të flaco, nuk s'ka sen si pjetje që... Tequila? Jo, tequila, po duhet jam një përgjigje, pa se pi tequilën. Jem një përgjigje, pa se pi tequilën. Ariana Grande. Ariana Grande, qka? Zdo të në zëbra, Ariana Grande. Se në zove, wow. Qëta ma la pik. Sa kohë që një. Hajde. Mirë, hajde, e fundit për ty. Okej. Shkoj, ma. Oh, shit. Ha, që ka? Je përgjigje njërë. Këtë pytje ti pas këtë botë pa përgjegjshme. Jepi, jo, është përgjegjshme. Jepi. Ti thetë ti fole për Donald Trumpi, do në avinu se vetë këtë dhe dera. Te topi, zë lëroja, që të putet. Falë për shkonë. Ha. Mos e lezo pytje vetëm je përgjigje. Okej, ona, era e strepe. Edhe... A ma vre një amër pa lidhje, please. Një amër shumë. Femër apo mashku? Qëfar e do? Si ta dua, shkot? Mund të thuash, vetëm një amër. Po je thua një amër më kotë, shkot? Je vetëm një amër largë. A ta shpike një amër? Shpike, jo. Ti era i strepit, dhe? Jo. Romeo Bushpepa, pa një. Romeo Bushpepa, atër... Oke, po sigur... Shko, unë e di që ti e gangster. Êshtë interesant që këmbi emër. Unë e di që ti e gangster dhe ti mund të thuash një emër. E zëmë se unë e di pyetjen. Kusë që a jemi? Ha, një emër vetëm, nuk do e lezojmë pyetjen. The thing is... Unë nuk këngoj muzikë të keqe, edhe së pëm kujtojt asë një amër. Asë një këngëtari që bënë muzikë të keqe. Ake, pyëtja? Qaj, oke, pyëtja. Oke, mirë. E morëm vërë. Këngëtari maj mirë edhe maj keqe. Oke.
Kush më i miri? Më i miri thash për veten, se tash fal se vetës. Nuk kam më mirë marr pas, më mund të shoh patjetër. Duhet më kon fal se vetës, cash is cash. Okej. Po më kesha ose më kesi? Ti më ta kesi jam. Më mendoj se ti më ta kesh. Më keqe onë e injoroj diçka që s'm pëlqen. Edhe për një mes më kujtohet, se nështë e kësha thonë. To, nuk nga i muzikë të keqe. Kush është këngëtari më i keqe në Shqipëri? Hajde, hajde. Bravo. Nuk ka këngëtar të qinë se ku këndohet Shqipë është gjithmo muzikë e bugur. Diplomati. Bravo, bravo. Okej, ti duhet apisat gjënë, sepse nuk i këdhe përgjigja asaj. Pje pjesën pak. Jo, duhet api të vërtet. Po dhe pi me një stil tjetër, oke? Dhe pi mësu. Alright, qysh ashtë? Një, dy, tre. Oh my god, no, not me. Volash, oke. Oke. Dhe këshu e mbyllim dhe këtë emision të përsot. Mera i stref, vini që merën! Mera!